Dhe rikthehemi edhe një në studio për të folur për një temë që është diskutuar këto ditë në për sallat e Universitetit të Prishtinës, konkretisht në Fakultetin e Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike, me një profesor shumë të nderuar që ka ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe do të flasim edhe për përvojën e tij, për biografinë e tij pak a shumë, aq sa kemi kohë në dispozicion, por edhe për përshtypjet e tij nga këto ligjërata që i kanë mbajtur për studentët dhe profesorët e Universitetit të Prishtinës. Pra është tema bazë, tema qendrore ka qenë siguria kibernetike, një temë që trajtohet gjithandej në gjithë botën, pothuajse edhe në për tryeza, konferenca të ndryshme shkencore, sepse është një temë që duhet të trajtohet, duhet të diskutohet dhe duhet të flitet vazhdimisht për risit nga ajo fushë. Jam këtu me profesor Blerim, udhëheqësin e Departamentit të Inxhinierisë Kompjuterike nga Fakulteti i Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike. Profesor, shumë i gjatë titulli, po e thash komplet. Mëngjesit, mirë se erdhët. Mëngjesit për ju dhe gjithë shikuesit tuaj. Faleminderit që jeni këtu. Është profesor Dr. Murthy Rallapalli nga Georgia State University, nga Atlanta, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mëngjesit, welcome. Thank you very much. Glad to be here. Faleminderit, edhe për ne është nder, sigurisht është edhe nga kompania e njohur IBM, apo jo, gjithë e njohim, dhe është Vita Hasani, studente e vitit e parë në master në programin Inxhinieri Kompjuterike, apo jo. Mëngjesi Vita, mirë se erdhët. Faleminderit juve që jeni këtu. Profesor, a nisim me ju për ta sqaruar pak edhe për faktikisht ardhjen e profesorit këtu në Universitetin e Prishtinës, për ligjëratat që i kanë mbajtur, edhe di që ka qenë sigurisht një interesim i jashtëzakonshëm, apo jo. Po cila është ideja për të ardhur profesori këtu? Ky është një projekt që fakulteti ynë ka aplikuar në Fulbright projektin nga të mbështetur nga ambasada amerikane dhe nga World Learning, cilën e kemi fituar pas një gare konkurruese, dhe në kuadër këtij projektit është parapaqë 2 javë një profesor nga Shtetet e Bashkuara, të cilën e kemi përzgjedhur ne bashku me ambasadën amerikane dhe World Learning, që është ekspert nga fusha sigurisë kibernetike, të mbajë ligjërata për studentët e fakultetit tonë, por edhe me stafin akademik, që të sjellë aktualitetet, dijen e tij, përvojën e tij nga fusha sigurisë kibernetike tek studentët tonë. Tani profesor Rallapalli, nga që nga java e kaluar, edhe këtë javë, kështu mbajtur ligjërata me studentë nivelit bachelor dhe master për sigurinë kibernetike, dhe ky cikël do të përmbyllet nesër me provimin nga kjo landë, edhe besoj që do është një përvojë jashtëzakonisht e mirë, jo vetëm për student, për të njohur të arriturat me kulmin e teknologjisë, po edhe për neve stafin akademik që të nxjerrim hapin me të arriturat, me këtë fushë të teknologjisë që jashtëzakonisht e rëndësishme, por edhe shumë dinamike. Thotë provim do të nënshtrohen provimi studentët? Po, studentët do të nënshtrohen provimin nga kjo landë, me në formën si profesorë organizon ashtu në Amerikë, to kanë qenë të njoftuar që nga dita e parë, aq më shumë kanë mbesin neve edhe pak ligjërata pa përfundu komplet cikli si pas plan programit, mirë po premtimi im ka qenë publik, ashtu që gjithë ata që marrin notën A të profesori, unë do t'ju bartat notën A për kthyer tani në veçe. Nuk është thjesht sa për ta bartur një përvojë, apo jo, është notë e vlefshme. Notë e vlefshme që të vendosin sistemin e notave, marrin certifikatën e nota, vetëm që këtë herë vlerësimin e bën një profesor nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është vlerësimi pak a shumë si bëhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me studentët e tij? Është njëjtë si e bën me studentët e tij, dhe kjo ka qenë ideja që studentët të marrin një përvojë nga profesori, për ndryshe për të marrë një përvojë të tillë, studentët që dashur të shkojnë në Amerikë, të aplikojnë procedurë jashtëzakonisht të shumta dhe të paguajnë taksa të mëdha. Tani, meqense ky projekt kemi fituar, profesori ndan këtë dije në Prishtinë, fakultetit tonë me student në amfiteatrin që kemi. Edhe po i shohim disa pamje që nuk është se janë shumë profesionale, po thjesht sa për ta pasur një pasqyrë. Mos më thoni që e keni bërë ju, profesor. Po, kjo është një video që kam postuar. Falë për të jo profesionale, po. Pa, kjo është me telefon e bëm dhe thjesht ka pas qëllimin të promovojmë punën që e bëjmë në fakultet. Profesionale asa ka qenë kamera telefonit mobil. Jo, unë e thash gabim, pasi mendova nuk është xhiruar me kamerat tona për të qenë korrekt. Edhe na tregon shumë mirë për interesimin e studentëve, po edhe profesorëve, se ju më thatë më herët që ka pasur edhe profesorë që kanë shprehur dëshirën nga dishmërinë për të qenë në ligjëratat e profesorit. Por që mos ju marr shumë kohën profesorit. Po, vazhdoj me profesorit, po më thoni që ka pasur interesim. Po, profesori ka mbajtur një ligjërat veçantë për stafin akademik, ku ka treguar tani trendet nga inxhinieria kompjuterike, nga ajo që quhet cognitive computing, pra ardhmja e inxhinierisë kompjuterike, llogaritje, shënime të big data e kështu me radhë, edhe nga stafi akademik, dhe aty ka pas interesim të stafit akademik. Me profesorin me njerë, se e di që profesori sigurisht është shumë i angazhuar në universitetin e tij, në kompaninë ku punon në IBM, edhe me ligjërata në për universitetet të ndryshme. Cila është përvoja nga Prishtina? Na ndihmoni profesorët me përkthimin. What is your experience from University of Pristina from the time you've been here? It's been great. First of all, thank you for the opportunity. Së pari, faleminderit për mundësinë.
for the opportunity for being here and interacting with the students and the faculty of the University of Pristina. Për mundësinë me të qenë këtu dhe me bashkëbisedu me studentët, me stafin akademik në Universitetin e Prishtinës. It's been 2 weeks since I got here. Janë 2 javë që tani unë jam këtu në Prishtinë. And I'm really experiencing what we call the time of my life. Jam duke përjetuar ata që quhet përjetimi i jetës. Jetësor. The friendship and the hospitality, and above all, the food and the cuisine. Mikpritja, miqësia, ushqimi. I'm really enjoying myself, but coming to my work, Jam duke shijuar punën këtu dhe duke përkthyer tani punës. I'm honored to teach the students of University of Jam i Pristina nderuar të ligjëroj para studentëve të Universitetit të Prishtinës in the area of cybersecurity and cognitive computing. në fushën e sigurisë kibernetike dhe cognitive computing, tani duhet me terma të mbahemi në gjuhën angleze. And personally, it gives me an opportunity to compare the students at Georgia State University and University of Pristina. Tani kam mundësinë që të krahasoj studentët nga Georgia State University dhe studentët e Universitetit të Prishtinës. A, doli me këtu, profesor? Sa janë të krahasueshëm? Se e di, nëse filloni me i krahasu studentët dhe profesorët edhe mund të bëni krahasim, po nëse i bëni krahasimin me kushtet që ju punoni edhe Universiteti i Prishtinës janë të pakrahasueshme, apo jo? Profesor, e di që ke problem. If you compare students from University of Pristina with Georgia, compare the faculties, but we have here different circumstances, different infrastructure. So Sa është mungesë kjo në fakt? Sa është e metë kjo për të bërë një punë më të mirë? is the Edhe për profesorët dhe për infrastructure studentët. being hiddenness to compare and to evolve more if you compare universities? Right, I think at the student learning level, at the fundamentally, all the students are the same. Nga aspekti krahasimit studentëve dhe mundësia aty në të përfitimit të dijes, këta janë të njëjtë me However, at the infrastructure level, por së të nga aspekti i infrastrukturës, Georgia State is been over 100 years old. Universiteti nga Georgia është gati 100 vjet I vjetër. Plus the industry collaboration with the university and companies like IBM. Por bashkëpunimi me industrinë dhe veçmas me kompaninë IBM are very strong back in the United States. Shumë I fuqishëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I think that's an area where I think University of Pristina is slightly growing, emerging, but I see a lot of good future. Dhe mendoj se kjo është një fushë ku Universiteti I Prishtinës duhet të rrisë bashkëpunimin dhe po shoh një punë të mirë në këtë drejtim. Po, sa keni arritur ju që ta zëmë me këto ligjërata që I keni mbajtur, të jeni të sigurt që studentët e kanë kuptuar çfarë keni thënë, si më thonë? How much you are sure that with those lectures that you've been providing here, the students understand what you're teaching here? That's a good question. Kjo është një pyetje e mirë. I was wondered about the same thing. First 2 Edhe days, vetë jam pyetur për këto 2 ditë në fillim. I use a lot of American slang. Përdor shumë shprehje amerikane. I was not sure if my communication is going well. Edhe nuk kam qenë I sigurt apo mbrin fjalimi im drejt student. After second or third day, the students really started opening up. Pas ditës 2 dhe 3 studentët filluan pastaj të hapen dhe të bëjnë pyetje. Now we kind of joke around and ask a lot of questions mutually. It's Tani more like a family. bashkëbisedojmë edhe me student për gjitha pyetjet. Yeah, it's more like a family interaction now. Tani më është gati thuajse një bashkëbisedim familjar. Ju pyeta edhe për një arsye tjetër, jo për shkak se I'm asking for another reason also. po du dalë diku tjetër. Sa janë profesorët tanë, si më thonë, të krahasueshëm me profesorët e universiteteve të njohura në botë që ligjërojnë për How këtë much temë? then our faculties here with the faculty of Georgia State University comparable? How much they are following the trends? That's a good question also. Po ashtu një pyetje e mirë. Personally, Dr. Blerim has been instrumental in the strategic vision. Po ashtu Dr. Blerimi ka një çështje strategjike për And he made this whole thing happen. dhe ka bërë këtë mundur. It takes a lot more than a phone call to make such a huge project take place. Për këtë ka nevojë më shumë sa një telefonat për një projekt të tillë që të ndodh. There are many times Dr. Blerim was on calls with me in the US at 10 o'clock Friday Kosovo time. Ka pas shumë raste kur Dr. Blerimi ka qenë në bashkëbisedim telefonik me mua të premte në ora 10 mramje. So I'm very appreciative of faculty of University of Dhe Pristina. I çmoj shumë stafin akademik të Universitetit Prishtinës. Coming to your question, Ju kthy pyetjes tuaj.
I noticed a lot of faculty in University of Pristina are also overseas educated, like Vienna, etc. Kam pasë shumë profesor të Universitetit Prishtinës janë të edukuar jashtë Kosovës, jashtë Evropës. Në Vjenë dhe vendet tjera. Vend Vjenë edhe po ashtu jashtë. So which is similar to most of the Vienna, Austria and Germany universities are very well equipped as well. Duke pas parasysh që Vjena, Gjermania, universitetet tjera janë në reputacionit të mirë. Right, but we tend to use a lot more labs and use cases. Por ne në Amerikë përdorim më shumë punën praktike, raste studimit. So those are some of the minor differences I noticed. So këto kishin me qenë disa diferenca të vogla krahasuar me Amerikën. Atë që thamë më herët, janë kushtet mbase të pakrahasueshme. A vazhdojmë me Vitën pak, Vita, sigurisht jeni tash studentë vitit të parë në master apo jo, edhe po ndjekni ligjëratat në këtë universitet, keni përvoja, po besoj sigurisht me profesorët tanë edhe me profesorë tjerë Mysafiri që vinë. Cila ishte përvoja me profesorin konkretisht? Rallapalli. Nuk mundëm pa i falenderuar ambasadën amerikane dhe zyrtarën amerikane për realizimin e këtij projekti. Në emër të gjithë studentëve të Fakultetit të Inxhinierisë Elektrike dhe Kombëtarike, po ashtu profesorin Blerim Rexha, i cili ka qenë prej fillimit deri në përfundim të projektit një pikë kyçe pa të cilin nuk të ishte realizuar ky projekt, po ashtu edhe profesorin Murthy Rallapalli, i cili gjeti kohë dhe mundësi të vinë në Kosovë dhe të ndajë me neve eksperienca dhe njohuritë e tij. Përvojat që kishim për këtë 2 javësh me profesorët ishin shumë të mira dhe shumë të vlefshme për ne. Për arsye se profesori ka një background akademik, po në të njëjtën kohë edhe ka përvojë në kompani shumë prestigjioze IBM, ai neve na përcjelli për pas pjesës teorike edhe shumë eksperjenca dhe praktika nga jeta e përditshme, do's and don'ts like they say in America, and si dhe ne kishim mundësi që të dëgjojmë edhe tjerë ligjërues gjatë këtyre sesioneve. Se ka pasur edhe profesor tjerë, apo jo? Kishim kolegë të profesorit të kompanisë IBM, përkatësisht ishin 3. Që ishin fizikisht këtu, apo përmes linjeve? Përmes sesioneve virtuale, të cilat po ashtu për neve ishin të vlefshme, edhe kisha shpresuar që në të ardhmen e vazhdu ky bashkëpunim edhe më shumë në mënyrë më të zgjeruar në forma të tjera, për arsye se ne kemi përfituar shumë. Përpas faktit që kemi mësuar për trendet të reja të teknologjisë në Amerikë, të cilat atje i vetëm se janë implementuar dhe përdoren, ndërsa tek ne as nuk përmenden, tregon pak edhe për faktin se sa kemi nevojë për projekte të këtij lloji dhe të këtij kalibri. Prandaj ky projekt ishte shumë i mirëseardhur, ligjëratat ishin shumë interaktive, aktive, por edhe intensive, kemi pas projekte, tash edhe finalizohet me provimin që kemi nesër. Po thoni sigurisht, po mendoni që është pak shkurt, do doni të zgjasni ligjëratat të tilla, apo jo? E vërtet. Sepse përvoja është e jashtëzakonshme dhe doni të përfitoni sa më shumë nga përvoja e tilla. Shkëmbimi mund të jetë edhe mes studentëve, mes profesorëve, mes asistentëve, edhe për një periudhë të zgjatur, mujore, semestrale, vjetore, për arsye se shkëmbimi i përvojave dhe njohurive gjithnjë shkon të mirën e 2 palëve. Po profesor Rexha, po më intereson, po dalim këtu, ju jeni angazhuar sigurisht për ta sjellur profesorin këtu edhe për të ligjëruar, për ta dhënë këtë përvojë. Ka pasur edhe profesor të tjerë ndërkombëtar që vinë edhe kanë plan që të vazhdojë si projekt? Po, ky është tani një projekt nga Fulbrighti, po në këtë lejoni të falenderoj edhe disa kolegët e mi nga fakulteti që kanë mundsuar dhe kanë punuar që nga fillimi në këtë projekt. Është Fatosi, është Artani, është Korabi që kanë mundsuar që nga fillim shkruaja e propozimit, rishkrimi e tjerë, takimet që tha profesorin, telefonatat, konferencat, videokonferencat e kështu me radhë. Kjo është një përvojë që ne mundohemi ta bëjmë fakultetin tonë. Ne kemi më shumë një bashkëpunim të mirë me profesorë nga Austria dhe Gjermania që i kemi radhazi, po kjo nga Amerika tani është një risi, edhe po besoj që ky do të jetë vetëm një fillim për një bashkëpunim më të qëndrueshëm, por deshta më shtu pas një tjetër fakt që kjo ka qenë tani jo vetëm prurja e teknologjisë dhe e dijes, po mbi të gjitha ligjërimin gjuhën angleze. Në fushën tonë, unë ndaj këto me studentë e mi për herë, mirë po tani them edhe publikisht, ligjërimi në gjuhën angleze është diçka e domosdoshme. Ne kuptojmë tani tim se krejt teknologjia dhe çka do të kërkojmë në internet e kemi përgjigje në gjuhën angleze. Tani student kanë një mundësi që direkt në gjuhën angleze të marrin ligjërata, të përgjigjen, të veprojnë edhe të afrohen sa më shumë realitetit, sepse nesër ku dalim tregun e punës, ata patjetër do të qasen shënimeve në gjuhën angleze. Kështu ka qenë risi përkundër tjetra që tha edhe Vita, që kemi pas edhe 3 profesor Mysafiri të kyçura, keni tani parasysh Blerim e shtumë, profesorin nga Amerika me 3 bashkëpunëtorë vetë në Universitetin e Prishtinës i kyçur përmes videokonferencave, padyshim që ka rrit edhe formën e bashkëpunimit, edhe vlerën e projektit,
edhe besoj dijen që student tanë marrin në këtë projekt. Profesor, po duhet ta pyesë diçka profesorin. Për shembull, dikush që studion në Universitetin e Georgias, nuk e di, në universitet tjetër në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E ka synim të punojë në IBM, për shembull, atë që e bëni ju ose një kompani tjetër të fuqishme. Studentët tanë ç'a duhet të kenë synim? What will be the target of our students? Well, you being close to European Union, Jeni afër Bashkimit Evropian, so the opportunities are wide open. dhe mundësitë janë të hapura. If you look at companies like IBM, which are in 184 countries around the Nëse world, shikoni kompaninë IBM, e cila është e përfaqësuar në 140 vende në botë, so a student in Pristina has as many opportunities as any other students in European Union. studentët në Prishtinë kanë po ashtu të njëjtat mundësi sikur studentët në vende tjera. A do të mund ta bëni studentët tanë nga ajo që keni parë? Do this can be compared to others and to work for companies like what you have seen till now? I have absolutely no doubt about it. Nuk kam asnjë pikë dyshimi në këtë. I'm very, very impressed with the average quality of the Unë jam students. shumë impresionuar me cilëtinë mesatar tani të studentëve. They probably need much more hands-on infrastructure kind of experience, Ka nevojë ndoshta edhe më shumë punë praktike dhe më shumë infrastrukturë prezente në klasë, but it's only a matter of time that gap is filled up. por kjo besoj është vetëm çështje kohe derisa infrastruktura të mbushet dhe të jetë aty. Profesor, ju po ktheheni tashmë në vendin tuaj apo jo? A do të na riktheheni? You don't now returning back to us? Do you plan or do you wish to come back ever here? I would love to come back. Do të dëshiroja të kthehesha. There is a good chance. During my visit, I had opportunity to speak at a conference in Tirana. Gjatë vizitës time këtu kam pas mundësi të flas në një konferencë në Tiranë. And the same conference again happens next year. Dhe konferenca e njëjtë mbahet vitin tjetër. There's a pretty good chance I would come Dhe back. ka gjasa që vitin tjetër të jemi ftuar nga kjo konferencë dhe të kthehem po ashtu në Kosovë. But I would never go to Tirana without visiting Pristina first. Por nuk do të shkoja në Tiranë pa vizituar Prishtinën së pari. Profesor, kjo është mirë kur mysafirët të rikthehen me përshtypje të tilla, apo jo? Edhe për vendin, edhe për studentët, edhe për shkollimin, edhe për gjithçka tjetër, apo jo? Kështu që kemi bërë një ambasador. We have making you an ambassador of Kosovo. Unë besoj këtu meritat më të mëdha kanë student, sepse ky ka ardhur për student aty dhe student tanë na kanë zbardh fytyrën me angazhimin e tyre, me pyetjet, mbi gjitha me detyra, sepse profesori ka dhënë edhe detyra, tani më dje ka qenë afati për dorëzimin e detyrës dytë dhe përshtypjet e tyre në ato që na mbajnë neve të ndihemi krenat. Vita e ke dorëzuar detyrën, apo jemi në rregull. Kështu që të mos mbetemi anash. Profesor, na mbeti shumë pa folur për sigurinë kibernetike, për temën qendrore që është diskutuar, po e lëm një herë tjetër sepse më shumë desha të fokusohemi tek përvoja që është bërë tek studentët që kemi pak kohë. Shumë faleminderit për prezencën. Faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit. E të nderuar shikues, tutje e shohim kronikën sportive pas Parisit dhe Bayernit në të tetën e finales së Ligës së Kampionëve kaluan edhe dy ekipet angleze, Manchester City dhe Tottenham. E shohim bashkë kronikën sportive.